Rreshjet e 48 orëve të fundit nuk kanë krijuar dëme në të 7 njësitë vendore që përfshihen në qarkun e Gjirokastrës. Dhe situata aktualisht është e qetë. Prefekti Odise Kote gjatë prononcimit të dhënë për mikrofonin e RTS Gjirokastra është prehur se shtabet e emergjencave civile pranë çdo njësie vendore kanë marrë të gjitha masat përgatitore për të paraprirë sezonin dimëror dhe kanë të gjithë infrastrukturën e nevojshme për të ndërhyrë me qëllim shmangjen e situatave emergjente. Kote apelon ndaj qytetarëve të marrin masa pasi në ditët në vijim pritet të nisin rreshje me intensitet akoma më të lartë. Shtabet e emergjencave të 7 njësive të vetë qeverisës vendore dhe shtabi mbrojtjes civile të prefektit qarkut të Gjirokastrës janë në gatishmëri të plot për të përballuar çdo situatë emergjente që mund krijohet në qarkun e Gjirokastrës. Sigurisht që ne kemi nisur punën për dimrin qenë behar, është një punë që ka nisur me përmirësimin e digave dhe të nivelit të tyre, me përmirësimin dhe punët që janë kryer për pastrimin e gjitha kanaleve kulluese në gjithë territorin e qarkut Gjirokastër. Është një punë që ka vazhduar me sistemimin me diga dhe me prita të prenjve të cilët kanë risk të lartë gjatë sezonit të dimrit, në hapjen e rrugëve rurale dhe kryesisht në zonat malore, dhe masat e marra për të eliminuar sa të jetë mundur të gjitha shkarjet dhe rrëzimet që vinë si pasojë e rreshjeve të dëndura. Aktualisht, kemi vetëm 2 ditë shi, nuk ka ndonjë problematik në gjithë qarkun e Gjirokastrës, por nga shërbimi i buletinit që vjen nga Ministria e Brendshme, e cila e merr nga shërbimi i NATO-s, më duhet të njoftoj të gjithë banorët e qarkut Gjirokastër se 5 ditët e ardhshme do të jenë ditë me rreshje të dëndura shiu, sipas njoftimit që ne marrim paraprakisht nga shërbimi meteorologjik i Ministrisë së Mbrojtjes, shërbim që e merr të gjithë informacionin nga shërbimi meteorologjik i NATO-s, dhe për këtë arsye të gjitha shtabet e emergjencave të njësive të vetë qeverisës vendore dhe shtabi i mbrojtjes civile të qarkut Gjirokastër po marrin të gjitha masat, po rritin nga gatishmërinë e tyre, po mbajnë në kontrol të gjitha kanalet kulluese, po punohet në të gjitha rrugët rurale dhe sigurisht po merren masa të plota për të përballuar çdo risk, çdo ngjarje që mund të ndodh gjatë këtyre ditëve. Ne kemi tashmë një përvojë të konsoliduar shtabet e emergjencave civile të njësive të qeverisjes vendore. Kanë një eksperiencë të konsoliduar, kanë grumbulluar të gjithë infrastrukturën dhe mjetet cilat nevojiten në raste të tilla. Sigurisht kanë siguruar edhe planet A, B dhe C të evakuimit në rast ndonjë përmbytje. Po të shpresojmë që nuk do të kemi ngjarje kaq të mëdha dhe gjithçka do të kaloj mirë. E rëndësishme është që qytetarët jenë të informuar, të gjithë të jenë në gatishmëri për të dhënë atë kontribut të duhur. Në gatishmëri ne kemi gjithashtu edhe të gjitha institucionet në varësi të prefektit qarkut dhe në të ministrive përkatëse, duke filluar nga OSHE, spitalet rajonale, shërbimi shëndetësor, drejtorinë rajonale të rrugëve, ARSH-n, për të qenë vazhdimisht në funksion dhe në shërbim të qytetarëve të mbrojtjes dhe ruajtjes së pronës publike dhe pronës private të tyre.